Konkursi i tretë rajonal i lojrave popullore dhe akrobatisë ishte aktiviteti i radhës organizuar nga Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës me pjesëmarrjen e rreth 190 nxënësve djem dhe vajza që përfaqësojnë 15 shkolla nëntëvjeçare publike dhe jo publike të qytetit. Shkollat me grupet e përgatitura u paraqitën në dy kompeticione, në demonstrim lojrash popullore dhe lëvizje akrobatike. Siç shprehet dhe drejtori i Qendrës Kulturore të Fëmijëve Avni Çuni, aktivitetet të tilla veç evidentimit të talenteve të reja në fusha të ndryshme kanë si synim tërheqjen e fëmijëve drejt sportit dhe kulturës. Synimi dhe qëllimi kryesor i këtij aktiviteti është që të gjithë nxënësit e shkollave publike dhe jo publike të qytetit Durrësit, por dhe jo vetëm, edhe për zonat rurale, të përfshihen në aktivitete të tilla sportive ku gjejnë më shumë veten e tyre si fëmijë, kryesisht për lojrat popullore. Kjo ka qenë një traditë e vjetër e shkollave tona. Vitet e fundit, me thënë drejtën, është lënë në arrest. Ministria na dha mundësinë këtë vit shkollor, duke i dhënë prioritet edukimit fizik në shkolla me futjen e 3 orëve mësimi në javë për çdo klasë në ciklin nëntëvjeçar. Në këtë kuadër edhe Qendra Kulturore synon që të gjithë nxënësit t'i masivizojnë në këto veprimtari artistike, sportive dhe aq më tepër tek lojrat popullore, sepse fëmijët i tërheqin nga veprimet e rrugës apo edhe nga veprimet tjera jo të hijshme për ta. Talentet evidentuar në përfundim të këtij konkursi do të trajnohen nga specialistët përkatës të aerobisë dhe gjimnastikës, të cilët zhvillojnë kurset përkatëse pranë Qendrës Kulturore të Fëmijëve. Ky aktivitet i zhvilluar sot nga kjo qendër është i dyti në këtë fillim viti, pas kampionatit të 6 rajonal të shaut që u zhvillua pak ditë më parë. Ndërko, aktiviteti më i afërt sportiv i kësaj qendre do të jetë kampionati 4 rajonal i ping-pongut, i planifikuar të zhvillohet më 6 shkurt.